Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në hapësirën e motit në Radio Televizionin e Shqiptar, duke analizuar atmosferën në nivel europian. Anticikloni afrikan po rikthehet në Europën perëndimore, ndërsa Europa verilindore vijon në ndikimin e rrymave kontinentale, ku presim stabilitet të kushteve atmosferike në territorin e Shqipërisë. Pra vendi ynë për orët e mbrëmjes, moti do të jetë me kthillime në zonën perëndimore dhe vranësira në verilindje. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore -3.9 gradë, zona qendrore 0.15, Bregdeti 7.16 gradë. Kosova për ditën e hënë moti do të jetë me vranësira dhe kthjellime. Temperaturat parashikohen 1.5 gradë në mëngjes, 7.13 gradë në orët e mesditës. Fillimi i javës në vendin tonë në pjesën e parë të ditës moti do të jetë me diell. Pasdite priten vranësira në shtim mesatare deri të dendura në zonën perëndimore. Era do tjetë ju përëndi me shpejtësi 10 meter për sekund dhe dalgëzim të forcës 4 në detin Adriatik dhe detin Jon. Temperatura do tjenë me rritje. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju lënë në shoqëri të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.